Gani Geci po pretendon se kryeministri Hashim Thaçi dhe ish shefi i Shikut Kadri Veseli i kanë treguar se prapa urdhërit për vrasjen e tij qëndron dikush tjetër e jo Azem Syla. Geci ka treguar se këta i kanë thënë në sy të mërkurën në një odë në Drenic dhe janë bërë garant me jetë se Syla nuk ka dorë në këtë krim që ja ka marrë jetën Bekim Dajakut dhe Bekim Kastratit, shkruan Koha Ditore. Ish deputeti i LDD-s Gani Geci është përfshirë të hënë në një konflikt fizik dhe të armatosur me deputetin Azem Syla.